të kemi në studio dhe tani do të flasim sa është e përhapur të jesh një gjyshe cool apo moderne. A ekziston akoma gjyshe tradicionale apo jo? Unë sot kam ftuar dy zonja shumë të bukura dhe unë më njëri ju prezantoj me Rezar Tareqi. Përshëndetje. Përshëndetje, kënaqësi që jam këtu në studio. Faleminderit që pranuat ftesën dhe Argita Totozani, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Ju jeni dy gjyshe cool, si mund t'ju them unë sot, se nga veshja që jeni shumë të bukura, ju komplimentoj. Faleminderit. Asnjëri nuk mund të thoshte që ju jeni gjyshe, se ka ngel akoma pak ajo gjyshja më tradicionale. Si mendoni? Ka ndryshuar. Unë mendoj që ka ndryshuar statura e gjysheve, për shkak se edhe brizat e ri tani lidhen më shpejt, bëhen me fëmijë më shpejt, edhe ne na gjejmë të ri, të papërgatitur për të bërë gjyshe. Por që jemi përshtatur mirë, unë flas për veten dhe për tim shoq, jemi përshtatur në këtë pozicion të ri. Fillimisht kemi thënë si ka mundësi, si do e bëj, por qenë ka një mision shumë i bukur, dhe një gjëndje shumë e bukur. Ju tha të papregatitur, dhe më thënë, të qëfer moshe jeni bërë gjyshe ju? Mund të ndanim të... Papregatitur atë mund, sepse... Rezerva sa ishe? Kam haruar, sa kam qënë, di që mbesa ime është 3 vjeç e gjysë tani, por mbaj mund kur ime bi, Iva më ka shkruar në mesaj, ti do të bëhesh me një Një posë mbetë. Përshkruaj pak emocionin të ndatë moment. Dhe unë kam betur, dhe ka që në hënë, nuk e arroj asë një herë atë, kam betur, dhe thash pasaj ti ke quar mesajë e mbështetëse gjithë dynjas. Si ka mundësi që ti nuk poragon dhe i vajzës. Dhe direkt, paraguarun, më ka arë mesajë i dytë. Nuk po kësohesh, ajo ishte e lidhur, ishte në një lidhje, tash po kësohem, të të shkojmë barë, edhe i vura si të thuash gjokësin e situatës, edhe e kam mbështetur, e kemi mbështetur pa tjetër, dhe qasti ardhjes në jetë të Katalejas është një qasti mrekullueshëm, dhe gjithë periulla post Kataleja, ne po e shijojmë, realisht është... Duke dhe nga mbështetja që ke në faktë. Është një gjëndje e bukur, një statur edhe një status i mrekullueshëm dhe në një farë mënyre i jemi mirë njohës vajzës edhe që nga ka bërë ta shijojmë trashëgiminë. Argita, ti pa tjetër ke pasur edhe ti, e momentin që tu dha lajmin që do bësh gjyshe, do më thuash si e përjetove? Po, shumë bukur ne me zi e prisim në fakt, sepse ishin kushtet të tjera. Unë nuk kam vajzë, ne kemi 3 djemë së bashku me bashkëshortin, edhe me zi e prisim dhe shpresonim shumë që ti ishte vajzë. Të me thë në momentin kërë kemi marrë vesh, nuk e kemi ditur se do ishte vajzë apo djalë, po shpresuam shumë dhe zotin a i shpërbleu, a i plotsoj dëshirën me një vajzë, të parën dhe të dytën nga djali tjetër, sepse janë bërë dyta. Njëra e madhja është 3 vjeç e gjysëm, kurse Kaltrina është 6 muajshe, vetëm 6 muajshe. Po gëzimi parë, e ma, ishte sigurisht një surprizë edhe një kënaqësi e jashtëzakonshme për familje. Në mendi që ju thanë do bësh gjyshe, mendua që unë tani duhet ndryshoj veshin, sjelljen, zakonët që ka me shoqërinë time, si e përjetuat? Hiç fare, për mua ishte me zi e prisja, me thënë të drejtën. Shoqët e mia, bile, ajo më thret nona. Nona? Po, sepse në fillim filloj të më përkëdhelte noni, nona, bënd të këshu përkëdhelira, dhe shoqët e mia më thonim, po mësoja të të thrasi me emër, sepse je ere, relativisht ere. Dhe mua më pëlqen që më thret nona. Po, në fakt ka disa njerëz që nuk duan t'i thrasësh gjyshe. Po, sepse janë, do me thënë, modelet të ndryshme, duat të the, mua më pëlqen, ajo ka disa, po... Disa thritje për të bërë për ne, po mua më përqenë që më thretë nona, më duket sikur më përkëdhel, më duket sikur më ka akoma më ta afer, dhe më thënë shumë arsye pashtë. Rezarta, pse i ka thënë jo? Unë i kam thënë që në fillim, im shoqë nuk e ka problem, që e thrasin gjyshi miri ose gjyshi ariu. Nuk e ka problem. Masha me ariu në luajnë bashkë në versionin e prallës, që që edhe sikur në mes rrugës të thrasin ariu dhe gjyshi, nuk e ka problem. Unë vazhdoj të kemë problem dhe nuk duha të më thrasin. As nona, as gjyshe. Kam gjithur një version... Si të thrasin? Me emër. Ka një emër konfidencial, unë dhe Kataleja, që e din betëm ajo dhe njerëzi që në rrethojnë, edhe për atë jam a jemër. A jemër. Po, unë do kemë probleme, sepse ka dhe gjyshen tjetër, të cilës i thotë nana Luci. Që që... Do të arri se si do të diskutoj, se si do të ndaj me zvetës, e din betëm Kataleja. Po pse nuk e dashur?
Arsyeja thjesht është mos e dua këtë gjë, pavarësisht se ime bi, mamas time i ka thirr nana që në kohën dhe kemi qenë në të njëjtën moshë që jemi bërë gjyshe bashkë me maman time. Kështu që nuk e di, më pëlqen në emër, në përgjithësi unë edhe këto nuk I kam respektuar shumë këto mbesat nuk më pëlqen që të më thrasin teze, halla, domethënë nuk I dua. Këto tituj të familjarë, nuk më dëmtojnë, pra nuk e kam për imazh, unë jam shumë mirë dhe shumë krenare që jam gjyshe, nuk më vjen turp as epshe, as e mohoj, por më pëlqen emri. Nuk e di pse. Edhe ke emrin e bukur patjetër, po argite se paska këtë këtë. Jo, kundra zi më jep kënaqësi që më thret moj nona, më thot edhe me tingëllim, me dashuri, më duket sikur më jep dashuri, se normal që ke krijuar një raport të ngushtë me mbesat. Po patjetër, me të madhen, se e vogla është akoma e vogël, me të madhen shumë të ngushtë. Sa kohë ndanë? Pra, në aktivitetet që ju bëni, merrni me vete, patjetër. Kë vendime që duhet merren për mbesat edhe një pat? Unë mendoj se jo, përpiqem të mos ndërhy, nuk jam tip që duat ju imponohem të tjerëve në përgjithësi, po neve kemi dashur të apërfshim shumë në aktivitetet e këndshme, përveç normales që e mbaj një ditë po, një ditë jo, mbas ditë, mbas I mbaroj punë, sa dhe unë jam e zënë pak me punë. Ke hyrë në turnin e... Po, pa tjetër, do me thënë për të atakuar, sepse më merë mali. Përveç asaj, gjatë weekendit ri me mua, vjen, flenë me mua, rinë me mua, kalojmë weekendin, sepse shkojmë në për lodra, bëjmë aktivitetet tjera, lëvizim, shkojmë në shopping center, apo diku tjetër, po kemi bërë diçka shumë të guximshme, kur ishte vetëm një vjeç e gjysëm, e kemi marrë në Turqi me pushime, unë edhe im shoq, dhe ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme, do më thënë shumë e lotshme, nuk e menduam që do ishte aqe lotshme, kishim haruar, do më thënë a I vetëm pushim nuk ishte, me gjitha të e kujtojmë me shumë dashuri edhe me shumë knajsi, sepse Ema nuk du të mbaj mëndë, sigurisht, se ishte shumë e vogël, po kemi fotografit në shpi, që do t'i tregojmë asaj që ke qënë ka që e vogël, që ishe me gjyshin dhe me nonë për pushime. Rezarta ti sa ko kalon? Faktikisht, unë kaloj fundjavat edhe pushimet e verës, me qënë se Katalea jeton në Durës, atje shkonte në Kofësht, shu që fundjavat zgjaten, nga ndonjëherë fillojnë të prentove dhe mbarojnë deri të martave. Shu që janë të gjata fundjavat të tua? Fundjavat janë të gjata, por nuk ndodhin çdo javë, normal, edhe Katalea krijojmë hap mas hapi, si që tha dhe Argita, realisht hap mas hapi ndodhë ajo magjia e vendosjes komunikimit dhe pasurimit komunikimit, fitohet teren. Edhe kjo është shihimi një mrekullie që ne kur kemi qënë, unë të paktën, kur kam qënë mama, nuk e kam djerë, sepse edhe mua më ka rritur vjera ime, Ivën, edhe nuk e kam djerë fare. Madje, vjera me qënë së është akoma njët, më thotë, ti nuk I bërë këshu për vajzën tënë dhe si s'po bërë për Katalea. Mjalti, do me thonë, është vërtet. Jo vetë mjalti, po unë e ndi dhe si mision, por dirë sa unë duhet merë me të, ma kanë ngarkuar të merë me të, përveç të ashuris, duhet t'ja shumë qka. Dhe them që fitoj teren në kuptimin e mirë të fjallës, teren jo për dashuri, sepse fëmija, mbesa, nipi do të doj pa tjetër, se nuk ke nga jamban, po dhe dashuri do të marrës dashurin, por do me thënë, ti ndjenë që ti jep nga vetja, dhe ajo vetja jote, dhe se cilit prej nesh, do të mbartet në kohë, dhe kjo është gjëja më me blerë. E shini vetën ndryshën nga gjyshet të tjera, që janë në mazhorancë aktualisht në shoqërin tonë, pra, qoftë në stilja, në veshje, në qasje që keni me nipat dhe mbesat? Pse se varet nga individi, për mua ishte kënaqësi e madhe, sepse unë jam bërnën shumë e re. Dhe kur je re, nuk ke shumë kohë për t'ju përkushtuar fëmijëve. Varet, do me thënë, nga individi ma merë mëndja. Unë kam qenë angazhuar me shkollrat, me punërat, dhe gjithmonë më kanë ndihmuar prindrit për rritjen e fëmijëve dhe im shoq pa tjetër. Dhe tashti që jam në një moshë relativisht të re, si me thënë që akoma kam mundësi dhe fuqi të merrem me një
fëmijë të vogël, më jep jashtëzakonisht kënaqësi sepse më përmbush atë ndjenjën e nënës që më ka munguar sepse duke qenë shumë e rreti nuk e shijon dot fëmijën. Nga vrulli i aktivitetit jetës nga dhe më merr mendja që nënat e reja sot më mirëkuptojnë se sa mezi presin t'ia u marrin një orë sikur beben, sepse e di se sa e vështirë është i bërë jeta sot. Të më thonë, në kohën tonë ishte pak më ekonomizuar, pak më e thjesht, sepse më e qetë, orët e punës ishin më të limituara. Do më thonë, jeta nuk ishte kaq e vrullshme dhe kaq stresante sa e kemi... Sa keni qenë tërë. Sa e kemi... Por, me gjitha të, unë mendoj që kjo më ka bërë të ndihem shumë mirë. Ti bërë një krahasime, në fakt, si eshi një pikërisht, më thonë, si kanë qenë gjyshet atëherë dhe sot? Jo, unë desha vetëm këtu të ndërhyja. Pambërsisht se ne jemi, ti na quan, të mbajtura moderne. Jeni, në fakt. Jemi për veten tonë, edhe në sytë, ose në sytë e fëmijës të mbesave tona, mbetemi figurat të bukura, dhe kjo është gjë e mirë. Dhe figurat e bukura si gjyshe janë shtuar, si jemi vetëm ne, janë shumë të tjerë. Ama gjyshet si figurë qëndrore në jetën e sicili të bukura ose jo, janë gjyshe dhe mbeten të dashura dhe të mrekullueshme dhe shfat e i ose ajo që i ka pasur pranë. Unë flasë se jam rritur me prezencen edhe të gjyshe se mamit, nga ana mamit dhe nga ana babit, dhe janë të paharruara. Pra, pavarësisht se kanë qënë me, dhe më thënë, me veshjet e tyre karakteristike, se unë i kam prindrit nga Shkodra, edhe kanë pasur atë shamin, po që kishte një emër tjetër në Shkodranisht. Herë mas herë i referohen fjalëve të tyre, shembujve të tyre, për kushtimit të tyre, që është i paçmueshëm, mendoj për jetën e secilit. Kështu që pavarësisht nga ne i japim vetëm një imazh më të bukur, një ndjesi hë për hë për të qenë krenar ato mbesat tona kur dalin. Sigurisht ishte më shumë. Ajo mbesa ime sa më shoh që kam ndryshuar ngjyrën e manikyrës, thotë i ke bërë shumë të bukra. Leila me blu i dua dhe unë. I vini edhe një mësim estetike. Kjo është. Megjithatë ne kemi dalë në rrugët e Tiranës dhe kemi bërë një vox pop për mendimet që kanë njerëzit për gjyshet moderne e tradicionale. Unë ju ftoj ta ndiqni edhe do rikthehemi pas pak. Zonja, ti je gjysha? Po, gjysha jam. Tre herë. Kam tre mbesa të bukura. Sa kohë kalon me mbesat? Kaloj gjysmën e ditës me mbesat. Ti je nga këto gjyshet moderne apo pak tradicionale? Nuk e di, kujt i thua gjyshe moderne dhe tradicionale, jam gjyshe në kuptimin e fjalës gjyshe. Dhe rrjetet sociale i përdor, Instagramin, Facebookun? Po, i përdor. Instagramin jo, Facebookun. I shikon këto like që të vinë në Facebook? Po, i shikoj. Po, nuk përdor shumë like, dhe unë nuk bëj shumë like dhe nuk ua shumë. Vetëm marr informacion, nuk punoj shumë. Unë të shikoj shumë të kuruar, sa ko kalon me veten edhe sa lek harxhon fund ditës? Po, që lek harxhoj, maman, ne i mësuar të kurojmë i bio. Uj e sapun. Ti qef, do më thënë, të mbash vete me këto aksesorë, të syze? Po, më pëlqen aq sa mundem. Po me shoqet del për kafe? Dal, po si, me shoqet, me burin, me familjen, me mbesat. Po udhimi jashtë shtetit për shumë me shoqërinë ke bërë? Po, kam bërë shumë, se kam punuar ekonomiste, vinja shumë me shoqërinë, po dhe tashi në pension kemi mbajtur me familjen. Pra fix një gjyshe cool dhe një gjyshe moderne. E dy nipërve, një mbese. Kalon shumë kohë me nipërit e mbesat? Jo, s'kaloj shumë kohë se jam në punë. Tani ka dalë tashi. Okay. Ju jeni gjyshe moderne, të më thonë keni Instagram, Facebook, rrjete sociale? Jo, nuk më pëlqejnë ato, nuk përdor Facebook e... Po, le, ka rgjoni shumë për veshjet për të kuruar? Po, rgjoj normal. Si keni marrëdhëniet me këta? Ja, e ke gjanë nënën ti? Lura? E ke gjanë nënën? U të vdesni në përtyrë. Po, ju si gjyshe, përdojni këshu Instagram, Facebook, të rritet sociale? Po, i kam. Po, sa follower sa kënë Instagram, apo si shikon? Më shumë kam këto. Gatimet, këto gjerat këshu, do më thënë të rriteve sociale, jo. Po, për roba, për veshje, shpenzoni shumë? Shpenzoni, sa ka një gjyshe, se a që kemi neve, pa pension jemi akoma, pa roga. Do më thënë ti e një gjyshe cool? Cool. Del për kafe me shoqat? Po, pa tjetër. Po, kështu udhimi jashtë shtetit?
Kam, se kam vajzën në Amerikë. Edhe shkon her pasere? Shkoj her pasere. Kam edhe dy mbesa. Dy mbesa. Kalon kom me to? Po, po. Dhe e mbaj shëtit këtej. Po me rritet sociale, si keni mardhënet? Keni Facebook, Instagram, WhatsApp? Facebook. Facebook. Edhe i shikon like-et që të bëjnë për foto? Po, i shikoj pa tjetër. Bëjnë dhe i bëj. I bëj. Por nuk është e hadrojnë në një shumë të madhe. Po me shoqë, del për kafe? Dal, dal. Edhe udhëtime janë shteti? Po, edhe udhëtime. Do të thonë një gjyshe cool. Po. Moderna. Po, po, bëjmë gujda turistike. Gjyshe jam, gjyshe. Sa një për dëmbesa keni? Dy mbesa kam vetëm. Dy mbesa. Kalon kohë me to? Ja, e mbaj këtë rriz gjithë ditën. Këtë mbaj. Po, ti si gjyshe, përdor shumë rrjete sociale, Instagram, Facebook? Vetëm WhatsApp. WhatsApp, ëh? Edhe komunikon her pas here? Po, kuptoj. Komunikoj patjetër me fëmijët, komunikoj me njerëzit që kam jashtë, komunikoj. Po, për veshjet, harxhoni shumë para? Jo, jo, nuk harxhoj fare për veshjet. Nuk e kam problemet punë, nuk jam gjyshe moderne. Nuk jam gjyshe moderne. Ja, ja. Po, kështu me shoqet për kafe, dal? Patjetër që dal, dal. Sa herë kam pushim, ne di diele, tash i boll. Miropafshi. Tani, pyetja kryesore ishte, a keni Instagram apo Facebook? Unë do e bëj përsëri këtë pyetje. Ju keni, jeni aktive në rrjetet sociale? Natyrisht, unë jam. Jeni. Edhe unë jam. Si ju duken përgjigjet që dhanë zonjat? Më pëlqeu zonja e parë që tha, unë jam gjyshe. Thelbi ky. Jam gjyshe. Jam gjyshe. Ne i gjetëm në fakt, Argita është për ty kjo. Kemi gjetur një koment, gazetarë të mi kanë gjetur në Facebook-un tënd, që një mikesh të ka shkruajtur, çfarë ju keni thënë viteve që nuk kalojnë më nga lagja juaj? Sa kisha vënë re. Po ne këtë punë bëjmë, do të kërkojmë. Çfarë ka ndodhur me... Ti po, the je bërë nën shumë e re, po, por pikërisht kjo gjë që ti mbash dhe ke shumë dëshirë për jetën, çfarë është? Po se ti besoj e para është genetike, ma merr mendja që kam trashëguar genet e prindërve për sa i përket pamjes edhe. Po dhe stili jetës mendoj, do me thënë, unë kam investuar për vetën time dhe jam munduar që të arri diçka në jetë dhe jam kujdesur për vetën, sigurisht edhe familja më kam pështetur gjithmonë që të realizoj qëllimet. Kështu që ma merë mendja se stili jetës së sotshme, sigurisht që ata që i kanë mundësit, mundohen dhe të mirë mbajnë vetën, besoj se... Ky është çelësi i suksesit. Edhe dëshira e brendshme. Dëshira e brendshme. Që nuk e shpjegon dot, por që është brenda teje, brenda secilit prej nesh, por të qenë. Por të qenë mirë. Me qëra fjala, unë mendoj se i kam gjarë gjyshes time. Gjyshja që më ka rritur, për qëndruar në temë, gjyshja që më ka rritur ka qenë një grua me shumë sqim, që kishte qef të vishej dhe të mbahej, dhe gjithmonë më fliste për kujdesin për veten, mundohej, do me thënë, gjithmonë kujdesej për flokët e mia, thoshte, prej flokët e shkurtra se të shkojnë të keqe nëna, e bërë një të gjënë me besë ti? Po, pa tjetër që kujdesem, do me thënë, ditën e shtunë, unë në shtëpin time, një nga raftet e garderobës është për emën, me robat e asaj. Se unë sa herë uthtoj dhe sa herë bëj shopping, pa tjetër, sidomos vitet e fundit, vetëm për emën kam blerë. Që bëni ju kur dini jashtë shopping për para shkoni për nipa dhe mbesa? Pa tjetër, po, për mbesat. Pa uritur edhe ajo tjetra, se edhe ajo asaj tjetës do fillojmë t'i blejmë pastaj, po do me thënë, unë kam kënaqësinë që ditën e premte kur e marrë, ta vesh me fustane, me gjeta, me ato këpucët lustrafin, ti bëj flokët se i ka kaçurela, ti ja rregulloj flokët e shkojmë tek parukjeria se ka qef, i bëjnë gërsheta, domethënë merremi shumë me pamjen e jashtme dhe kam përshtypjen që ka marr pak nga kjo pjesë. Kjo do mbetet. Duket kujtime shumë të bukura. Po patjetër. Ne zakonisht i lidhim gjyshet edhe me prallat, leximi i prallave. Rezarta, ti si e ke marrë dhënë? Ti dihet patjetër që tregimin e ke tëndën, po jam munduar të afroj drejt librit, ka shumë libra. Aty kemi një librari afër shtëpisë, të cilën e vizitojmë her pas herë, është një vend i dashur për Katalehën, por çfarë ndodh? Ekranet e televizorit edhe këto stacionet enka, sidomos edhe YouTube-i, që i ka të gatshme të gjitha prallat, e bëjnë e tërheqin fëmin më shumë se sa leximi. Me gjitha të, unë kom gullë tek leximi. Qoftë edhe një prallë në darkë, edhe këshilla e vetme që japë si me bie është, me një libër dhe lexoj një pasazh, dy pasazhe, çdo natë. I shef, thot vajza ime, s'ka gjysti shef, mirë është i dëgjoj. Dhe herë pas herë aty në salonin kurim, improvizojmë bashkë me lodrat e Katalehas, i ulim, edhe ulemi dhe lecojmë.
durimi katalehas, nuk është aq i madh. Jo, se lëviz shumë çfarë bën. Shumë fëmijë lëviz shumë. Megjithatë, i pëlqen. I pëlqen të marr nga ndonjëherë edhe rolin e mësueses. Ajo është ajo që do të lexoj. Okej. Ndrojmë. Edhe pastaj tërhiqet prapë tek ekrani i madh. Kemi arritur një gjë shumë të madhe dhe kjo them edhe fal këmbulljes time, nuk i kemi lënë celularin. Që fillimisht nuk kanë akses në Fillimisht prindrit ja lanë, dhe më pas unë duke kom gullur se i bën keq syve, se i bën keq fëmi, se e lollë, etjere, etjere. Dhe tani unë këtë e quaj një arritje, se sa do rezistojmë nuk e dim. Nuk e dim. Algita, fillimisht tha për pushime, dhe zarë dhe nuk të pyeta, ke bërë ndonjë pushime vetëm jo, për mbesa? Jo, ma dje unë këmbeva sa fjalë me Argitën, sa eksperienca dhe ishte shumë e përparuar sepse ima flinte me nonën e vetë, kurse Katalea nuk prenon të flërë pa mamin e vetë. Kështu që nuk e di a do të jam rrim asaj dite që ne të flëm ndoj një natë me Katalea. Po, pa tjetër, duku rritur Katalea, do të gjeja të cepin. Do të gjeja të cepin, aq më tepër që ajo po pret të bëhet me një motër ose me një vlla. Kështu që do të hiqet vëmendja nga Katalea dhe me siguri do të vi nga ne, kështu që po e presim të qast. Por sa i përket, ne jetojmë në një shoqëri shqiptare që akoma ekziston kjo, si që thamë në fillim, gjysha është ndryshe, gjysha ka tjetër stil, ka tjetër sjellje, ju kanë komentuar në njërë qoftë dhe negativisht për këtë zgjedhje që keni bërë që të jeni, që të mirëmbani veten, të keni një stil tjetër nga gjysha tradicionale, keni pasur komente që s'ju kanë pëlqyer? Jo, jo, negativisht jo. Për shembull, njerëzit çuditen që unë po përkushtohem kaq shumë. Domethënë, ju vjen shumë çudit duke më njoftur si individ që jam e zënë me punë, me veten time. Kështu çuditen shumë se si kam ndryshuar kaq shumë në momentin që erdhi e manjet, sepse unë jam me të vërtetë shumë e përkushtuar mbas asaj. Domethënë, ajo është kënaqësia më e madhe që mund të ketë dita ime nganjëherë, kur kam kohë të lirë, sigurisht. Por e kisha fjalën tek lagja për shembull, jo, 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 kundrazi. Shiko, them që edhe tek lagja dhe njerëzit janë mësuar me ne, me prezencën tonë, ne nuk kemi ndryshuar. Dhe gjyshërimi nuk na ka zbritur pikë në atë paraqitje që kemi dhe në sjelljen me të tjerët e të tjerë. Por kundrazi, unë them që gjyshërimi na ka shtuar pikë, na ka shtuar edhe një lloj sharmi, ama kam miq që kur i takoj në rrugë më thonë të them gjyshe, rezart, apo mundër? Unë gjyshe jam, unë nuk e mohoj, i them të status, pa ma, jam dhe rezi që bëj këtë. Pra, do me thënë, mbetemi në të gjitha shinat normale, do vi koha që do marim edhe atë pamje ndoshta. Unë ndoshta edhe sot ta marim atë pamje. Unë që që s'keni për të marim, jo, unë nuk prezion, jam e sigur që ju do e mbani për shumë vite dhe jeni një shumë i mirë për mbesat që ju kanë edhe më stilin, më sjellin dhe që argjoni shumë kohë duke i edukuar. Ne jemi shumë i mirë për përkushtimin. Për përkushtimin. Edhe vërtet, them që unë i besoj asaj e kam si moto, që mbil busjeshje se do korë është dashuri dhe vërtet kjo ndollë. Kështu që kështu do ndollin dhe me mbesën ime dhe me mbesat e... Pa tjetër, jep dashuri se do marrë është dashuri gjithmonë. Shumë e bukur. Jeni shumë të bukura dhe ju faleminderit shumë që ishit të këtu me mua. Dhe që anë shtonë një gjyshe si puna juaj me ka shumë stil dhe me... Pa tjetër, ka ndryshuar kolorat. Stin e rejt gjyshesh. Përtet, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Me do të ndajemi këtë, do të shkemi të ishë nesë në orën 7.50 në ekranin e Vizion Plus. Me pafshim.